Të gjithë do të bashkoheni te këto pranga, njësoj si shumë kolegë tuaj, si shumë kolegë tuaj. Prandaj po ju them: zgjohuni sa s'është vonë, se siç iku Erioni e Beqja e tjetri e tjetri, do t'ju çojë të gjithëve për të shpëtuar kokën e vet. Po luftoni që të mbushë xhepat ky, se këto janë aferat e këtij njeriu, se ndryshe kishit shkuar ju. Kishe shkuar ti, Taulant, në takim. Pse shkoi Edi Rama? Se është Edi Rama. Faleminderit, zoti Balliu! Pasi kemi dëgjuar mendimin e Kryetarit të Kuvendit dhe mendimin e deputetit në emër të deputetëve folës, ju lutem, kalojmë në votimin e kërkesës. Kalojmë në votimin e kërkesës. Pra, kush është pro kërkesës për interpelancë urgjente me zonjën Balluku? Kush është pro? Numëroni votat pro. Numëroni votat pro. I numëruat? I numëruat? I numëruat apo jo? Është duke votuar pro. Sa janë pro? 30 pro. Kush është kundër? Kundër? 50 kundër. Kërkesa nuk miratohet.